Gjaku, po kthehemi në pjesën e dytë të emisionit ton në bisedë me zotin Emanuel Salinas, përfaqësuesi i Bankës Botërore në Shqipëri. Dear Emanuel, you were saying this new strategy and program for the coming 4 years. The first list of projects. Lista e parë e projekteve ka vlerën $360 milion amerikan. Çfarë ka të re në këtë listë? Because people listen to the figures and then after they have to understand that a good part of this tranche of money is for this purpose. And as you said quite rightly, it is not only simply of the infrastructure, of the physical infrastructure, it's also to help people in the government, in the responsible institutions to work better. Yeah. So let me tell you a bit about the new projects. So one of them is reconstruction of bridges at risk. Po flas pak për projektet e reja. Njëri prej tyre është rindërtimi i urave në rrezik. Ka më shumë se 120 ura që, nëse nuk gaboj, rrezikojnë të shemben në Shqipëri si pasojë e ngjarjeve madhore, tërmeti apo përmbytje të mëdha. Kjo lidhet me aftësinë riportëritëse. Ne duhet ta përforcojmë atë. We need to enhance that. No? So with this project we are going to be financing the reconstruction of the first 30 of those bridges, but at the same time working with the roads authority. Me projektin do të financojmë rikonstruksionin e 30 urave të para, por ndërkohë do të punojmë me autoritetin e rrugëve për ngritjen e kapaciteteve të tyre, që më pas ata të merren me urat e tjera. Po krijojmë momentin dhe kapacitetin e tyre për të vijuar më tej. To continue with that. No? So then we're also supporting agriculture. Especially to deal with the impact of climate change. So we're supporting climate. Po mbështesim edhe bujqësinë, veçanërisht në trajtimin e ndikimeve të ndryshme klimatike. Po mbështesim bujqësinë rezistente ndaj klimës, duke u përqendruar veçanërisht te eksporti. Because we feel that is really where the trajectory or the potential is for Albania. No? Pastaj po ndihmojmë fermerët si dhe prodhuesit në Shqipëri të dalin në tregjet e BE-s, sepse besojmë se Shqipëria ka potencial. Si ekonomi e vogël, Shqipëria duhet të jetë shumë e integruar me BE-n, veçanërisht. Dhe sjellja e produkteve të prodhuesve shqiptar në BE është mënyra më e mirë për krijimin e mundësive këtu në vend. Një pjesë e kësaj kërkon rritjen e cilësisë. Një tjetër kërkon përmirësimin e logjistikës për kalimin nga prodhuesi në treg e të tjerë. Ne po punojmë për të gjitha këto. We're working on all of that. Then we have a new project that we call, it has a very long name. Pastaj kemi një projekt të ri që ka një emër shumë të gjatë që s'e mbaj mend asnjëherë, por shkurt e quajmë GovTech, që ka të bëjë me zbatimin e zgjidhjeve digjitale në ndërveprimin ndërmjet qeverisë dhe qytetarëve, në kohë me epokën digjitale të cilën po jetojmë. So we've been working with ACSI on improvement of the next generation of e-Albania. We know that there's a lot that Pikërisht, po punojmë me ACSI-n për përmirësimin e versionit të ri të e-Albanias. Deri tani janë arritur shumë gjëra, por të gjithë mund të përmirësohemi. Kështu që qëllimi është të vijojmë me fuqizimin e platformës. Ky është njëri element. Elementi i dytë i këtij projekti është financimi i krijimit të Smart Labs në shkolla. Establishment of Smart Labs in schools. Smart Labs, I didn't know about this before the project, I have to say. No, I had to look it up and get myself. Good news for the children in the schools. So, faktikisht, përpara projektit nuk kisha informacion, por Smart Labs është një koncept që ka nisur tashmë në vend, dhe kërkesa e qeverisë është që të shtrijmë më tej punën. The intention with this is to provide school children from early age with. Qëllimi është që fëmijëve në shkollë të ofrohen që në moshë të hershme aftësitë teknike, si për shembull kodimi dhe aftësi të tjera digjitale bazë që në klasë të parë. Primary school, no? And at some point I would suggest for you to have a look into that. Po, që në shkollë fillore. Të sugjeroj ta shohësh këtë pjesë sepse është realisht diçka mahnitse. Personalisht, dhe e them me sinqeritet, në fillim nuk isha i bindur për këtë, sepse mendova se do të ishte një projekt ku blem disa kompjutra që do të rinë në një sallë gjikundi dhe do të mbledhin pluhur.
Prandaj nuk isha shumë entuziast, por tani kam ndrruar mendimin. Things that did not go that well. Exactly. No, On the infrastructure. And I was not very enthusiastic And about you were that. right in So, looking at But now I'm converted, and I think this. what made you convert. Si arritët të ndryshonit mendje? To see it in action. Yeah? There's you can Quite a read different story. You can read about it in the documents and so on, but when you see it in action, when you see Faktikisht, ndrova mendje kur e pash në zbatim. Lexon dokumente, por kur e sheh vetë ndryshojnë gjërat. what they can do really at this early age. So they have in terms welcomed of, the smart lab, and even at that early age that you're and talking. it's their favorite class, no? And I at least that's what we hear, no? But also Kur dëgjon mësuesit, kur sheh nxënësit dhe sa entuziast janë, kur sheh ç'mund të bëjnë që në këtë moshë, është ora që u pëlqen më shumë. Të paktën këtë kemi parë, por kemi vënë re se këto lloj instrumentesh nuk përdoren vetëm për mësimin e aftësive digjitale, por edhe për mësimin e aftësive bazë, si atyre numerike apo të leximit, sepse gjithçka lidhet me tërheqjen e vëmendjes së fëmijëve në mënyrë angazhuese. Approach works. exactly So because that made you think and to me this is a very good example of the kind of rethinking we need to do, especially on education, for example. I feel Për mua, ky është shembulli më i mirë i reflektimit që na duhet të bëjmë, veçanërisht në arsim. Besoj se, si meksikan të paktën, ne mësojmë në mënyra të ngjashme. Në fillore gjithçka kishte të bënte me aftësinë për të mësuar përmendesh dhe përsëritur. Me ndryshimet teknologjike, kjo aftësi nuk ka më vlerë. Tani na duhen aftësi për zgjidhjen e problemeve, zotësi për ndërveprim dhe punë në grup me njëri tjetrin. skills, ability to interact, to work in groups, to interact with each other. independence of the child in Exactly per right, se, yeah. to think of Pra, pa thënien e mësimeve përmendesh. by heart. With repetition has no value In at all, this no? world certainly in a work technology. environment, no? Përsëritja nuk ka vlerë, sidomos në mjedisin e punës. Këto po i shoh me zhvillimet dhe inteligjencën artificiale. Gjithmonë më shumë, aftësitë që duhet t'u japim fëmijëve janë zotësitë për trajtimin e problemeve dhe vijimin e të nxënit, sepse kjo është mënyra e vetme për të arritur sukses në punë. Deal with problems and also the ability to continue learning, because that's the only way to continue being relevant, I guess, in a work environment. No? How can we increase our fiscal resistance? Si mund të arrisim rezistencën tonë fiskale, Emanuel? Në bashkëpunim me ju? The fiscal resistance in joint work with you. Because, okay, we heard also from the International Monetary Fund, our economy lately is quite resilient, quite resistant, but still something is lacking in per se, or perhaps it is our character that we doubt everything. How can we indeed, Emanuel, increase our fiscal resilience? Well, look, to me, I feel that the government has been working on this for a number of years. We've been working together with Ministry of Finance. Unë besoj se qeveria ka bërë përpjekje në këtë drejtim prej disa vitesh. Kemi punuar me Ministrinë e Financave për këtë. Rezistenca ose konsolidimi fiskal plotësojnë disi njëra tjetrën. Do të thotë që nuk duhet shpenzuar më shumë nga sa ke mundësi, që të mos marrësh më shumë borxh që nuk e shlyen dot, dhe që të rrisësh të ardhurat sa më shumë të jetë e mundur e të kursesh për ditë të këqija. And that you increase your revenues as much as possible and save for a rainy day, as our grandparents used to say. No? So it basically is that it's the same thing we would advise to a neighbor. Allow me to say, my grandfather. E kemi dhe ne si popull këtë shprehje. Mbaj para më njanë se të duan për ditë të këqija. And it's the same. So to me, I feel we can call it in fancy names or just fancy economic terms. It's basically that. It's just live within your mund t'i vëmë emra të mëdhenj dhe të bukur, por në thelb kjo është. Jeto sipas mundësive dhe kurse për ditë të këqija, sepse do të ketë të tilla. Exactly, no? And then so beyond the reports of the IMF. Përtej raporteve të FMN-s apo Bankës Botërore për rezistencën fiskale, mund të flasim në praktik. Tham që Shqipëria është goditur për shumë vite me radhë. Çdo vend i goditur në mënyrë kaq të përsëritur do të ishte në vështirësi. Any country that would have been in shock so constantly would be in difficulties. No?
But what you see is that, in fact, in 2023, the economy increased quite rapidly. Sorry, Yes, in 2022, you changed for increased rapidly, and your there was a strong forecast. recovery. Por, në vitin 2023, ekonomia u rrit shpejt, pati rimëkëmbje të fuqishme, qeveria pati mundësi të ndihmojë gjatë pandemisë e të tjerë. Ndihma e siguruar ishte më pak nga sa dëshironim të gjithë, por ishte e qëndrueshme. Dhe ky është ekuilibri i autoriteteve si Ministria e Financave. But it was sustainable in a way, no? Because also, and this is, I guess, the balance of authorities like Ministry of Finance, no? It's like, if whatever I spent now, I will have to make up for it in Sepse, tomorrow, no? gjithçka që shpenzohet sot duhet të shtyhet nesër. Pra, duhet ketë gjithmonë ekuilibër ndërmjet përgjigjes ndaj goditjes dhe krijimit të mjeteve mbrojtëse ndaj goditjeve në të ardhmen. Ajo që po thosha është se Shqipëria është goditur vazhdimisht, ku shumica e këtyre goditjeve vinin nga jashtë. Nuk ishim pjesë të ekonomisë. Dhe gjithsesi, ekonomia vijon të rritet. It was not an internal earthquake, pandemic, and the economy, inflation from... and the economy keeps growing, no? Yes, there were negative There impacts. should be something strong inside. There were negative impacts, and it was the pandemic was painful, and Po, kishte ndikime negative dhe pandemia ishte e dhimbshme, dhe kur kriza energjetike goditi, ajo preku shumë njerëz. Por më duhet të them se në përgjithësi vendi ka vijuar me trajektoren e rritjes. The country has continued in a growth trajectory in a way, no? So to me that's the best testament of that. And then what the crisis helps us to do. Për mua, kjo është dëshmia më e mirë. Kriza na ndihmon të mendojmë si të zbatojmë mekanizma që në krizën e radhës të kemi ndihmë që shkon realisht aty ku duhet, edhe tek ata që kanë më pak burime. To those that are affected in and big that trouble. have the least resources. No? So, and I think this is also what we've been working together with the Ministry of... Së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, kemi punuar për përsosjen e ndihmës ekonomike për të identifikuar jo vetëm të varfrit, por edhe personat e cënueshëm. Kjo na duhet, sepse e vetmja gjë e sigurt është se në të ardhmen do të ketë goditje, dhe ne duhet jemi të përgatitur. We need to be prepared. Are they prepared at the right level, or do you think there is still much to do in terms of looking, because... E si mund ta luftojmë varfrinë, Emanuel? Pësuam tërmetin, pastaj pandemin, pastaj inflacionin e lartë. Difficult, still the poverty is there. So you think that there is still work to do in this direction? Yeah. Look, I mean, poverty in Albania has decreased rapidly over the last 30 years from more than 50% or... Varfëria në Shqipëri ka rënë me ritme të shpejta gjatë 30 viteve të fundit, nga më shumë se 50% në më pak se 20% aktualisht. Pra, sërish 20% është shumë dhe ne duhet punojmë ende, por trajektoria është mbreslënëse. But the trajectory is quite impressive, no? In any country that would have had a similar trajectory on the key macroeconomic issues like this. Çdo vend me trajektorë të ngjashme në element makroekonomik kyç si këto do të quajë histori suksesi. Frequently, when we look at the situation in Albania, I think frequently we look at it as a one-shot, as a picture. How does it look right now? And as a picture... Shpesh, kur shohim situatën në Shqipëri, e shohim si fotoqasti, si duket vendi tani. Nëse e shohim kështu, do të dëshironim që shumë gjërat ishin ndryshe. Varfërinë do ta donim zero, papunësinë ose veprimtarinë e të rinjve, do t'i donim të ishim më mirë. Por e rëndësishme është të shohim edhe trajektoren. Edhe në Shqipëri ajo është e mirë. Shqipëria ka potencialin për ta konsideruar veten histori suksesi. Ne ndihmojmë me ç'mundemi. Besides, we will have you in our road ahead. Well, I mean, we're just humble, I guess, helpers on whatever we can, no? But You have shown already more than 3 decades of support. Okay, then what's new for our kids, you said, more or less, dear Emanuel, in a joint... Çfarë ka të re për fëmijët tanë në agjendën e përbashkët digjitale të Bankës Botërore me autoritetet shqiptare? Labs, initiating from the very first years of the kids, anything else that will help Albania in its digital era, in the help our government in its
way road ahead to 2030? Well, look, I mean, we're very happy to be supporting these smart labs. Yes, that I we have to say and by the way, we're not the only ones. Jemi të lumtur që po mbështesim këto smart labs në shkolla. Dhe nuk jemi të vetmit që po i mbështesim. Koncepti i smart labs në Shqipëri nisi nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Ata ishin që treguan potencialin e konceptit dhe mendoj se qëllimi është që ai të përshkallëzohet më tej me partnerë të tjerë. Look, I feel you mentioned this in the context of digital, and I feel we need to consider it. E përmende këtë në kontekstin digjital, por besoj se duhet ta shohim më shumë në kontekstin e një rikonceptimi gjithëpërfshirës të arsimit në Shqipëri. I don't know if you're familiar with the Pjesa scores. Yes, Pjesa scores yes, I've heard of it. So these are scores that assess the level of. Nuk e di sa dieni keni për renditjen e Pjesas. Renditja vlerëson nivelin e arsimit në etapa kyçe. Besoj se kjo renditje bëhet për fëmijët 15 vjeçar. Bëhen testime të standardizuara për lexim, matematik e të tjerë. The latest ones of a couple of years ago highlighted that in Albania. Nëse nuk gaboj, testimi i fundit para 2 vitesh theksoi se rreth 50% e 15 vjeçarëve në Shqipëri mund të konsiderohen analfabet funksional dhe që nuk arrin të bëjnë veprime aritmetike bazë. So, if those results are in fact a reflection of reality, they show the reality. Nëse këto rezultate pasqyrojnë realitetin, ato duhet të ngjallin tek të gjithë ne urgjencën për të rikonceptuar arsimin. Sepse, nëse duam të shohim një vend që rritet drejt konkurreshmërisë, orientimit nga eksporti, vendeve më të mira të punës e të tjerë, këto nuk arrihen mbi bazën e këtyre rezultateve. Competitiveness, export orientation, with a level of better illiteracy. jobs and so on, it cannot be on the basis of those results. No? So I think we need to make sure that we're equipping. Pra, duhet sigurohemi që rinin ta pajisin me aftësinë dhe dijet që do t'u lejojnë atyre të jetojnë jetë më produktive. Për mua, kjo është sfida më e madhe që kemi. Aftësitë digjitale janë përbërës i mirë i kësaj, por kemi nevojë për më shumë. A bigger picture on this. No? It means looking at the. Duhet shohim kurrikulën, formimin e mësuesve dhe çdo aspekt tjetër përkatës. Ju keni punuar në Bosnjë-Hercegovinë dhe Malë të Zi për një kohë të gjatë. Çfarë është e ngjashme dhe e ndryshme të punosh në Shqipëri? In Albania, with Albanians. Yeah. Look, I mean, to me, the similarities across the Western Balkans are the aspirations of the youth and the population. Për mua ngjashmëritë në të gjithë Ballkanin perëndimor janë aspiratat e rinisë dhe popullsia në përgjithësi. Të gjithë e dim këtë, por çdo kush do të jetë produktiv, të ketë mundësi të përgjigjet nevojave të veta dhe të familjes. Family, everybody wants to live in a peaceful environment. Çdo kush do të jetojë në një mjedis paqësor dhe në një vend ku kanë qasje në shërbime publike të cilësisë së lartë, si dhe një vend ku shohin të ardhmen. No? And frequently I remember that starting in Bosnia, but certainly Mbaj mend kur fillova në Bosnjë, por edhe në të gjithë Ballkanin perëndimor, shihnim elementin e shpresës si faktor vendimtar që ose i mban njerëzit në vend për të dhënë kontribut, ose i shtyn drejt migracionit. To having a productive life in the country, or do you migrate? Yeah. And to me, a lot of it goes back to the. Për mua kjo lidhet me konceptin e shpresës, që nuk mund të përcaktohet si sasi. Por, kur ka shpresë, ka edhe një shtys, që i mban njerëzit në vend për të dhënë kontribut, për të investuar dhe për të ecur përpara së bashku. Mendoj se ky është elementi i përbashkët që lidhet me aspiratat, veçanërisht të rinjve në Ballkanin perëndimor. That I see in terms of the aspirations, especially of youth in the Western Balkans. Të gjithë jemi të trishtuar teksa shohim shumë vende të rajonit, përfshirë Shqipërinë, që humbasin kaq shumë njerëz. Shpresojmë dhe dëshirojmë që kjo të ndryshojë. And we wish for that to be different. You know, to me, that's the biggest challenge that we have. That is creating
Sfida më e madhe që kemi është krijimi i shtysave dhe rrugtimi të vërtet për përmbushjen e aspiratave të njerëzve në vendin e tyre, duke qenë kështu produktiv. Of people to stay and be productive here, have good lives here. No? As an immigrant myself, I know that leaving home is not a trivial decision. No. It's painful, very painful. And you carry it with you, no? So it's not something you do. No. Unë vetë kam emigruar dhe e di që vendimi nuk është i lehtë dhe nuk është diçka që merret lehtësisht. We have jointly certainly us development partners but the governments. Besoj se ne, si partner për zhvillim, qeveria dhe e gjithë shoqëria duhet kemi përgjigje më të mira për ata që konsiderojnë këto zgjidhje. For them on that. Again, to me this is the kind of issues that don't have a simple solution. No? It's not there's... Normalisht, unë mendoj se këto janë probleme pa zgjidhje të thjeshta dhe gjithashtu nuk është e mundur ta ndalosh plotësisht migracionin. Useful for when it is at a certain level, but not the intention to me is more Për mua qëllimi është si t'i pajisim njerëzit në Shqipëri me aftësi më të mira, që të kenë mundësi më të mira kudo qoftë, me shpresë që të qëndrojnë, por që të kenë mundësi kudo. Këtë u detyrohemi atyre. Anywhere where they have it, I think that's really what we owe it to them. No? You're right, and earlier you mentioned that the fact that the country is in the process of becoming a member of the European Union, the process is there and is progressing, is very important also for the partnership that you have with our government and also for the contract which is not signed but yet is there with Albanian people, because we talked about this earlier. And as you see, si e shikoni procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE? Ne jemi vendi më entuziast për të shkuar në BE, pavarësisht kostove. As you mentioned earlier, very rightly, several times, yet we are enthusiastic by joining the EU, with not taking too much into consideration the costs behind this. Do you see a fact that we are so enthusiastic, a good premise for working towards, let's say, empowering the Albanian government to better develop this accession talks, these chapters that will be opened for the Stabilization and Association Agreement? Look, I think I'm very glad to see that there is a seriousness. Jam shumë i lumtur të shoh se ka një seriozitet në trajektoren e antarësimit të Shqipërisë në BE. Sa herë që i shoh shifrat, për sa i përket ndjesive të njerëzve, siç e përmendët edhe ju, është diçka pozitive. Mendoj se është një tregues që të inkurajon. It's encouraging, no? Look, Albania is a small economy, no? And if you look at history, there's no I cannot. Shqipëria është një vend me një ekonomi të vogël dhe nëse i referohemi historisë, nuk mendoj se ka ndonjë rast kur një ekonomi e vogël ka lulëzuar vetë, siç e dini. Places like Singapore, for example, you could say, well, they're small and then they became a very vibrant economy. Pra, edhe nëse marrim vende si Singapori, për shembull, mund të thoni që ato ishin ekonomi të vogla dhe më pas u bën me një ekonomi të fuqishme. Por në rastin e tyre ishte më tepër në bazë të lidhjeve tregtare dhe marrëdhënieve për t'u afruar. Jo në bazë të asaj që mund të bëhet në drejtim të asaj që po dëshmojmë tani. The future of Albania is really in EU, and that's the best prospect that Albania has. Prandaj, mendoj se e ardhmja e Shqipërisë është realisht brenda në Bashkimin Evropian dhe kjo është perspektiva më e mirë që ka Shqipëria. I'm not an expert on EU accession, I have to say, and so I'm also trying to get acquainted myself on that. No? But I feel my interpretation on EU accession is a lot of what is required of. Ju përmendët procesin e antarësimit në BE dhe unë mendoj, duhet thënë që unë nuk jam ekspert i kësaj fushë, prandaj nuk do të zgjatem në këtë gjë. Gjithsesi, interpretimi im për antarësimin në BE bazohet më shumë në atë çfarë kërkohet që vendet kandidate të kenë. Duhet të kenë një shtet funksional të së drejtës, duhet të kenë siguri dhe institucione. Duhet të kenë institucione që punojnë ose që u përgjigjen nevojave dhe pritshmërive të popullsisë. Të kenë përgjegjësi për mënyrën se si përdoren burimet. Duhet ketë një proces të qartë për të bërë tregti, për shembull se ku do të kryen investimet tuaja. Si vend,
mund të them se nuk ka mungesë të mundësive për punë që duhet investoni, por apo investoni në gjën e duhur. Pra, për mua, të gjitha këto gjëra duhet i keni ju si shqiptar. Together are things that you would want to have as an Albanian no matter what. Regardless of EU accession, you would want to have these issues because all of these are, to me, demonstrations or have an implication in terms of the responsiveness of the government towards the population, and I can only see that as a positive thing. No? Yes, you talked about Albanians' enthusiasm of the accession process, but please, if you could give us your personal opinion. Ju lutem Emanuel nëse mund të na japësh mendimin tënd personal për shqiptarët dhe ekonominë e tyre. Personal thoughts about Well, I'm very impressed with Albania from day one that I've been here. No, so. Shqipëria më ka bërë përshtypje që nga dita e parë që kam ardhur këtu. Kështu që personalisht mendoj se është një vend që ka një potencial të madh. Jam shumë i lumtur që ky potencial ekziston dhe që në një mënyrë është duke u realizuar. I feel proud, I have to say, every time I read an article about Albania in an international media, and It gives you joy. I'm sending as that you were an Albanian. I'm sending that to my friends, and it's like, yeah, look at this. This is Good, my home. thank you. This is my home. Thank you. Ndihem krenar. Më duhet them se sa herë që lexoj një artikull për Shqipërinë në një media ndërkombëtare, u dërgoj miqve të mi dhe ata më përgjigjen, "Wow, pa shiko." Përsëri kur mendoj për trajektoren e vendit se ku keni qenë 30 vjet më parë dhe ku jeni tani, duhet jeni krenar për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Of all of that, no, Albania as a country, Albanians, you need to be proud of all that. And beyond these numeric accomplishments and so on, I feel that there's also a lot of pride to be have in. Për te kësaj arritje numerike, mendoj se duhet të ndjeni krenari për sa e civilizuar ka mbetur shoqëria, se mund të ecësh i sigurt gjatë natës, se mund të kesh mosmarrveshje me njerëzit në mënyrë të civilizuar, se mund të flasësh rreth çdo gjëje pa pasur frikë për asnjë lloj pasoje. Mendoj se këto janë elementë që i shoh si jashtëzakonisht të dëshirueshëm edhe në një shoqëri të maturuar. Është koha që bota të shohë gjithçka të mirë në Shqipëri dhe të fillojë të ndryshojë narrativat e mëparshme dhe që qartësisht tani nuk janë më të sakta. These are all elements that I see them as extremely desirable even in a mature society, no? And I feel that that is about time that the world sees everything good that is in Albania and that it starts changing previous narratives that were there before and that clearly are not relevant anymore. Let me finish with a personal story. So I'm here with my. I love to hear personal stories, so please go on. Më lejoni të përfundoj me një histori personale. Djali im jeton këtu me mua. Ai është 20 vjeç, është gjysmë gjerman, dhe një ditë më parë më thoshte se do të vi koha që duhet të shkosh në një vend tjetër, në një punë tjetër, por më tha sa për ta ditur që unë do të qëndroj këtu, sepse kjo është shtëpia ime, do të qëndroj këtu. Nuk do të dua të shkoj askund tjetër, dhe për mua ky ishte një rrëfim kaq i gëzueshëm për të dëgjuar, dhe mezi pres që ai të qëndroj këtu, të ketë një familje shqiptare, që vazhdimisht të kem shtys për të rikthyer. Për mua është vendi më i mirë që kam jetuar. Përsëri urime për gjithçka. Having an Albanian family-in-law and to have really all the incentives to continue coming back here. No, it's to me again it's the best country that I've lived in. And again, congratulations for everything. Yeah. Thank you for this personal story. And at the end, because our people from the technicians of the studio are talking that are making signs that we are almost at the end. But my last question, dear Emanuel. Pse besoni në forcën e ekonomisë dhe shoqërisë shqiptare, duke pasur parasysh kohët e vështira që po kalojmë tani? I think you have demonstrated it. No? Again, you have seen how. Unë mendoj se ju e keni demonstruar atë. Çdo vend që është testuar nga kaq shumë goditje në një periudhë të shkurtër kohore, do të ishte në një situatë shumë të vështirë. Shqipëria jo vetëm që ka mundur ta kalojë atë, por duket sikur ju keni dalë më të fortë nga kjo. But it seems as if you come out stronger out of that. No? To me, that
and having the level of civility in the society. Për mua, duke pasur atë nivel të civilizimit në shoqëri, duke pasur Shqipërinë tani si lider në rajon, jo vetëm që po e çoni vendin në këtë trajektore zyrtarisht, por po I vendosni edhe të tjerët të lëvizin në atë trajektore. But you're also pulling others not to move in that trajectory. To me that's very impressive, and this is not something. Për mua kjo është shumë breslënse. Edhe kjo nuk është diçka e zakonshme, por sërish e gjitha I takon popullit shqiptar. To the Albanian population, I think that there's clearly something about the inner strength, about the. Qartësisht, ka diçka në forcën e brendshme të integritetit të popullit shqiptar që kohë pas kohe përkthehet në këtë trajektore. Sa herë që largohem nga Shqipëria dhe kthehem përsëri, shoh diçka të re. Edhe mezi pres të kthehem sërish. Will be there, and I'm looking forward to. So you leave and you can wait the date or the hour to come back. I mentioned this to a colleague of mine. I went. Ktheja përmenda një kolegut tim. Shkova diku në një shtet perëndimor dhe kur u ktheva, u ndjeva sikur po kthehesha në shtëpi. And I tell this, I will not say which country, but nuk do të tregoj se cili shtet, por përsëri mezi pres ta shoh Shqipërinë. 5, 10, 20 vjet më pas, sepse e di që do të jetë një histori suksesi emocionuese. Because I know that it will be such a moving story of success. No, I think all the ingredients are there, and I think. Mendoj se të gjithë elementët janë aty dhe mendoj se ka shumë për të qenë krenar. Nuk dua ta them këtë në mënyrë naive, por ka shumë për të bërë. Shumë duhet të ndryshojmë. Ka kaq shumë sfida. Për sa kohë kemi këtë trajektore dhe për sa kohë kemi përkushtim, asgjë nuk është e pamundur. But as long as we have this trajectory and as long as we have commitment, I think the sky is the limit in a way. Dear Emanuel. Emanuel, ju falenderojmë nga zemra që ishit sot me ne në televizionin Skan në emisionin Ekopuls. Faleminderit shumë. There will be a second meeting of us a second time. Looking forward to it. Thank you very so much. Indeed from heart. Të nderuar teleshikues, ju falemnderit që na ndoqët. Ishim me përfaqësuesin e Bankës Botërore në Shqipëri, zotin Emanuel Salinas. Falemnderit për vëmendjen edhe një herë dhe mirupafshim në takimet e ardhshme.